përmende Zotin tënd në vete dhe heshtas. Me respekt e me droj, jo me shprehje të larta. Përmende në mëngjesin në mbrëmje. Dhe mos u bëj prej atyre që nuk kanë kujdes. Lavdëro emrin e Zotit tënd, më të lartit. Që ka krijuar gjithçka dhe e ka përpjestuar drejt. Që ka caktuar fatin e çdo gjëje dhe ja ka rrëfyer rrugën. O ti shpirti qetësuar. Kthehu te Zoti i yt, ti i kënaqur me atë, dhe ai i kënaqur me ty. Bashkohu me robrit e mi dhe hyr në xhenetin tim. Padyshim që Allahu ka thënë të vërtetën.